Përshëndetje. Hello and Doran Grushtin. Si je? Si je? Si dukesh? Si kalon? Ne jemi mësuar me konfrontime me këtë që nevojsh. Tani për herë të parë në studion tënd me këmbë të djathtë. Mrekulli, po. Kjo është një surprizë fantastike, në fakt sepse herën e fundit jemi takuar në shitje. Ekspozita po. Po në studio është ambientim. Habitati im, këtu ndihem shumë mirë. Po që nga një vend shumë i këndshëm, se që në momentin e parë që hyra, këto ngjyrat të japin shumë dashuri dhe shumë ngrohtësi. Në fakt është një periudhë shumë produktive për mua, edhe rri gjithkohës në studio, shumë orë, kështu që ajo karantina në një farë mënyrë na ka bërë mirë. Po më vjen mirë që ke pikturuar me ngjyra. Se ndoshta mund të kishte ndikuar pak për pikërisht kjo është dhe veçanta e historisë që siç unë e them në një moment tjetër, shiha pranverë nga dritarja cilën nuk e kam. Pra, jam munduar të kryoj një lloj bunkeri që gjitha ato akumulime dhe ato perceptime që marrë nga natyra t'i hedhë në studio ose në mënyrën e vet. Kështu që ndaj shikon një ngjyrë dhe optimizëm. Fantastike, shumë ngjyra më pëlqen shumë. Mirëserdhe. Arti nuk është vetëm një burim frymëzimi, është më tepër se kaq. Duket si një mister shumë i madh. Thonë se piktura është pasqyra e 1000 fjalëve të pathëna. Askush nuk e merr dot mesazhin një pikture vetëm me një shikim. Sigurisht njerëzit kanë bot kuptime dhe perceptime të ndryshme kur shohin një pikturë. Ne jemi sot në një studio kaq të bukur, studio e piktorit Helidon Aliti, i cili është një nga emrat më të njohur të ekspozitave të bëra në kryeqytet, sidomos atyre të akuarelit. Saktë, në fakt. Në fakt, studiot e piktorëve janë pak të rëmujshme, ndërsa unë jam munduar të ndaj në disa pjesë studion time. Pra, galeria ku dikush normale mundohet të shikoj pak më me qetësi, me kërshëri, të filloj të i veçoj ato pikturët e vetë, dhe pastaj jeshtë ati rëmuja artistike që gjuhet studio me bojra, me atë aromën e vetë. Një, arti ka atë, po themi, lëmshin e lezetshëm të bukur. Lëmsh artistik. Kur zgjidhet pastaj bëhet një vepër shumë e bukur. Siç themi që kur zbatojmë ligjin bëjmë vepra shumë të bukura, kur e shkelim bëjmë krye vepra. Ky është arti. Studio piktorit e shëmbushë gjitha me ngjarje. Dhe ngjarjet kanë luajn kohën e ndryshme. Pra në momentin që këtu kemi një cikël, po themi, me peizazhe me simbolik shpinë, shkëputemi një peizazh i cili është bërë në natyrë, në Lukov. Ose shkëputemi një punë shumë e vjetër, që është kjo e 2006-ës, nga cikli pikërisht kuadrati ku unë e shikoja më afër shtëpinë, pra ku nuk duke simbolika, por e kishte ngrohtësi brenda. Ka një shpërndarje interesante në për studio, pikërisht atje, ku është një cikli fabulus, me ekspozita ndryshme që kanë bërë në Europë, apo vizatimet cilat kanë datojnë dhe ngrëshetimin e vetë me disa gravurat vjetra ku unë kam jetuar në Greqi dhe imbas dhe i vendosë, si me thënë, ngjarje dhe historit e mija. Ka larmi, ka historit cilat autori i një vetë, por sigurisht pas e shpëndarit. Kjo ka qenë ekspozuar në bienale më të madhe që të vajit në Kinë, në shtatorin e vitit kaluar, dhe është një vepër me thënë drejtin që ka spikatur dhe unë e kam me shumë dashurisht e 2017-es dhe data të shikon. Dhe po ta shikosh është botuar në këtë super katalog. Edhe kjo pas e ka dhe një histori të vetëm të jashtëzakonshme, ka qenë nga cikli i shteknave, do të kemi parasysh shumë piktura dhe shtektojnë, ikin, ngelet një vetme, por mua ma jeba dhe historinë që kam për treguar apo më mbush, si më thënë, me gjithë kohën që ka kaluar. Kështu që kjo është ambienti im, këtu rri unë gjithë ditën, këtu punoj, këtu krijoj. Tani unë e di që artistët frymëzohen nga çdo gjë, nga gjëra edhe shumë të çuditshme për njerëzit e tjerë. Po jam shumë kurioze të di kush ka qenë ajo shkëndija ose frymëzimi i parë për të bërë këtë lloj cikli edhe këtë lloj pikturash. Në fakt ne gjithmonë e nisim pikturën si monolog dhe pastaj ajo çuditisht kthehet në dialog. Dhe kjo pikturë nisi monolog, pra është një autoportret, shkonte shumë në atë kohë mediumi që unë përdorja, me një lloj strabizmi të gjithë shoqërisë po dhe timin të vetë. Pra është një moment që ti je i pangopur dhe do të shikosh nga të gjitha anët, do të marrësh gjithçka, do ta zaptosh, si më thënë, veten dhe botën në mënyrë 360 gradë. Nuk arrin dot, por në një moment saktuar ku ka ngrirë, si më thënë, ajo shkrepja, ajo është një histori.
është një histori edhe vazhdon në rrugtimin e saj. Ky cikël kishte një rrugtim prej 12 punësh, kështu që nisim me ato portret, nisim me monolog dhe vazhdojmë dialog. Dhe dikush një personazh pa diskutim që hyn në ngjarjet e ekspozitës dhe të gjitha simbolikat që unë përdor janë në këtë pikturë po të fshehura dhe janë pak më flu. Ndërkohë megjithatë unë mund të them që ne kemi parë një pjesë, një majë në Esbergut, mund të çoj në studio ku unë pikturoj dhe ndoshta atje deshifron diçka. Më shumë. Mendoj, tani do ta thuash ti këtë gjë. Shohim pafund piktura, ngjyra nga më të bukurat. A ky është një bashkëpunim me një skulptor, cilin ai më bëri mua dhe unë pikturova pastaj vetëm në të, pra është. Unë nuk e kisha kuptuar deri tani, po tani që po e shikoj me vëmendje. Po, është mënyra si ai më ka parë, për hir vërtetës pak më klasike, dhe ndoshta më i ri. Unë kam shumë dëshirë tani në fakt që të shoh duke pikturuar. Te e zhëndi punës. O, po atje. Të dhoma ku unë pethat e gjyrat e mija. Ti të akomodohesh apo të vazhdojnë? Ladies first. Okay. S'kisha par akoma asgjë. Ndaj thash është Maja e Esbergut, është një proces, këtu është... Lëmshi artistik, që nga këtu. Dhe në fakt piktura është një proces, kështu që unë do të tregoj të disa binelata që ta mbyll në një farë mënyre. Unë do kisha dëshirë që ndërkohë që flisnim bashkë, të shikoja duke pikturuar. Është shumë e thjeshtë. Se dita një nëse ti frymëzohesh kështu, të pikturosh duke diskutuar. Unë jam mësuar në fakt që demonstroj edhe me shumë njerëz. Ideja është që gjithmonë kemi ato papriturat tona, por unë mund të bëj çdo gjë në çdo moment. Ndërkohë që ti fillove të bësh atë që di të bësh më mirë dhe morë penelin, dua të di e ke ruajtur penelin e parë me cilin ke pikturuar, ose nëse ruan ndonjë sen nga koha kur ke studiuar? Penelin jo, po kam gjithë ciklin e asaj periudhe, të në vërtetën, kam shumë koleksion. Kështu që më vjen mirë që i kam, kam ruajtur vizatimin e parë që i kam bërë. Në e tregon dhe? Po kam shumë vizatime, por duhet me dalu. Ky është gjithë arkivi im i shkollës mesme, po të vëshëre të gjitha, me ndodhë 83-shit, e shumë për kohën, kështu që 80-ës është ky, ka shumë punë. Sho që pasa portretës? Po portretës, sepse ne përgatiteshim për portretët. Përgatiteshim dhe se cilin nga ne kishte, si me thënë ato mësus në vetë, unë kam pas në atë kohë Skënderi Kamberi, nga i cili kam gjitha të portretë që ne kam për familjes tonë. Të motrës, gjyshes, të babaj, të mamas, time personale. Për po me Nikolaj kam një vepër, e cila është kjo, dhe motrës time nga një shumë e vogël. A, është motra jote? Po, edhe është 83-shit. Shumë. Pra, është një vepër cilë unë jam rritur me këtë dhe më pëlqen një asë ngrishum dhe nuk do shmësosh e do të kurë. Kështu që e mora përgjigje në vlerës që mbartë për ty nuk ka nevoj për fjallë. Nuk ka, me thëmë dhe edhe nuk jepen këto vepër dhe nuk ka. Ka një vlerë dhe zakonisht të madhe për mua. Helidon, ke pasu ndë një rast ku të shkërkuar të pikturosh diçka dhe ti nuk e pranuar? Shumë raste të ka ndodhur. Filozofia është një iska fare thjeshtë. Eja gjej ti se që mbaj unë mbrapa kurrizit. Pra është një gjë pa të shifruar cilën unë nuk mundet të kem atë që quhet perfect match me personin për ballë që më kërkon një porositi të tillë. Po një pikturë të cilën nuk do kishe dëshirë ta pikturoje asnjëherë? Po, subjekti Vrima e Zezë e Panjohura, të cilën unë nuk do doja ta bëja, për arsye sepse është një trajt që nuk do doja ta provoja, si më thënë, shëndrimin e kësaj gjë. Kush janë ngjyrat e tua preferuara ose ngjyrat që ti përdor më së shumti në atelajet e tua, në pikturat e tua? Në drejtën janë ngjyrat e momentit, ngjyrat e ditës, nuk ka preferuara tek unë, por në bazë të cikleve mundet secili të dalloj se në ç'i moment unë jam. Ti je një artist, një piktor që ke fituar shumë çmime. Do të veçoj ndonjërin prej tyre? Po, çmimi i fundit që kam marr në një bienale në akuarel në Kin, majin e vitit kaluar, kam qenë me ti me shoqe dhe ka pas pikërisht këtë entuziazëm, sepse ishte puna më e mirë ndërmjet 100 mjeshtrave, pothuajse absolut gjithë botës. Kështu që arrita një pikë që thash,
çdo ama. Më the pak më parë se studio është vendi ku ti kalon më të shumtën e kohës. Po jetë vërtetës. Edhe sigurisht këtu bën artin tënd edhe pikturat e tua që janë kaq të bukura, po të ndodh ndonjëherë që të vish në studio për të pikturuar. Dhe ndërkohë, dita jashtë është shumë e bukur me diell, edhe të frymëzon që të dalësh diku, të marrësh mjetet e tua të pikturosh jashtë. Ka gati 6 muaj që nuk e bëj më, por e bëja shumë shpesh. Dhe ky rit ndodhte para 6 muaj gati 2-3 herë në javë. Pra pikturoja shumë në natyrë me akorele dhe un jam një piktor i peizazhit, pra i peizazhit direkt. Kështu që kam bërë shumë shpesh këtë patëshim. Do na thuash disa vende ku ke pikturuar dhe e frymëzuar më së tepërmi? Një nga vendet më të veçanta është në Taj Mahal, Indis. Që ishte shumë veçantë, por nuk jam i frymëzuar, nuk është ndjeva në i frymëzim. Së fundi më ka pëlqyer zyriu i Zvicrës, u ndjeva shumë mirë atje, por mbi të gjitha ndjehem pogradec, ku peizazhin e përpjes sepse e njoh shumë mirë, gjithë oksigjenin, gjithë. Pra si Shqipëri nuk jam ndjer në asnjë vend tjetër. Po për kryeqytetin. Kryeqyteti po, ka vende për 5-10 minuta del jashtë Tiranës dhe fare fund na kanë bërë fshatin tim, pra kanë bërë 8 një orë sepse kanë pikturuar çdo pemë. Dhe ato gjitha reflektet e liçenit Fargas i kam bërë si me thënë si një leitmotiv personal, kështu që kam shumë vende që pikturoj. Nëse do të kërkoja që të më përshkruaje e Tiranën, me mënyrën tuaj artistike sigurisht, çfarë ngjyrash dhe çfarë tonesh do përdorje? Jeshile të ftohta. Dhe pse, sigurisht, gjithmonë kemi një pse. Një blu erës si sfond malin e Dajtit, ndodh, dhe është një qytet cili ka të papritur dhe jashtëzakonisht shumë qytet piktorik Tirana. Ajo që ndodh përsa i përket un jam peizazh pleneri, jam piktor pleneri, pra dal zakonisht në peizazh, por këtu kam sjell shumë mjestra të peizazhit urban, të cilët e kanë pikturuar Tiranën dhe janë ndier jashtëzakonisht mirë edhe me arkitekturën e Tiranës, sepse ka të papritura, ka shtëpitë vogla dhe gratacelet e mëdha. E kuptoj. Dhe në mbyllje lidon të ndalemi pak tek Tirana International Watercolor Biennale 2021. Fillon nga data 13 deri në 24 mars apo jo? Po ndërkohë kanë filluar përgatitjet. Që tani. Patjetër dhe ka shumë kërkesa sepse tematika unë si kurator i Biennales që kam zgjedh të herë still life, pra luaj me fjalën mbetëm si më thënë gjallë në një farë mënyrë deri në mars do kenë shumë evolime dhe natyra qetë. Natyra qetë si një zhanër i pa ekspozuar më parë në një Biennale të plotë. Në asnjë vend, ku sigurisht që shumë interesante një lule për lule ka shumë fjalë që do të bëhet. Dhe e kemi zgjedhur pikërisht në mars sepse është dita e verës, dita lules dhe piktorët e huaj do të vinë dhe do të pikturojnë. E kemi menduar shumë bukur, kështu që mezi pristim që Tirana të mbushet me lule, gjë që nuk mungon në fakt zakonisht në Tiranë, dhe ato ditë ato lule nuk do të kpusin, por do të pikturojnë. Sa artist do të ketë? Kjo është një përgjigje nuk ta do të tani, sepse vitin e kishim 400 artist, por këtë herë do të hapim pak dritare, për arsye se edhe kërkesat janë shumë më të mëdha, dhe ky është një lloj zhaneri që e aplikojnë shumë vetë, që nga fillestarët deri te profesionistët shumë të mëdhenj. Ne kemi përzgjedhur super mjeshtrat e botës, cilët kanë pranuar ftesën tonë për të qenë pjesë e të ftuar, por pjesa tjetër janë në konkurim. Dhe në bazë të një jurie ndërkombëtare, ato do të vendosin se këtë do eliminojnë kryesisht dhe në bazë sigurisht të gjithë strukturës ekspozuese dhe ne do të vendosim sa artist do të jenë. Por diçka mund t'ju them mbi 400 artist. Lidon, unë falenderoj shumë që ishe pjesë e Orës Tiranës, por që hapi studion tënde kaq të veçantë për ne. Ndërkohë unë të lësh që të pikturosh. Kënaqësi e madhe kur fillojmë ne nuk dim ndalojmë. Falenderoj shumë për ftesën. Kështu që kjo është një nga ato mbylljet që unë kam shumë qejf, sepse ka art, ka shumë bukuri dhe shumë dashuri brenda. Bashkë shihemi në takimin tjetër, si gjithmonë në Top News dhe në kanalin zyrtar të Top Channel në YouTube, sigurisht dhe në social media. Mirë takofshim deri atëherë.